Gruaja plak me mbulesa lejohet me mbajt një unaz në gisht. Sa për këtë unazë dhe kështu më radhë, pra janë këto pi gjërave që do të gruaja me mbulu, e sa këtë është që do të me mbulu. Edhe nuk banë me mbajt, pra nësi ka dur të zbulume, me mbajt unazat edhe stolit në për dur. Pra me mbajt brana shtëpis, ose nëse me mbajt një shtëpis, do të me mbulu durt. Kjo është e sakta. Edhe a bën prej ashtim kjo, këto plaka, nuk e di, mirë, po në Koran, që shë lezumë dhe jetin gjatë derse që për plakat, vërtet e kena lezumë derse në kalumë, po e përmanëm, sa të mundohet në pytje përgjigje, për plakat cilat, pra njerës nuk kanë, nuk fitnosën për tyre, pra janë plakat mëshuara dhe nuk i dëshiran kërkosh për martesë, e lejohet me hek një pjesë të hijabit ose gjilbabit. Mirë po Allah thot atë, gajra më të berrigjatin bizina. Mirë po pa u zbukuru ato me stoli. Shto që, do më thonë, këto stolit nuk banë mi pas as plaka. Pra në më stolis me to. Dësa djetarë, thonë që lime me hek një pjesë të hijabit është me hek një kabin, pra mbulesën e ftyrës. E lejohet plakës me hek. Disa tjerë thonë me hek gjilbabin, mirë po me mbajt shamin. Po gjilbabin e hek, mirë po me mbajt shamin. Ka se gruja si që ndim do të më mbulu me mantil, me khimar, pra shamit kokës, e pasaj bi këto dyja me vesh gjilbabin. Qka i lejohet plakës me hek bi këty në robave? Ata djetarë që e kanë mendimin që mbulimi ftyrës është obligim, thonë i lejohet me hek. Ose edhe ata që e kanë mendimin që është e preferuar mbulimi i ftyrës, thonë i lejohet me hek nikabin, nga se ma nuk bën fitnë ajo. Po gjithashtu i lejohet me hek edhe gjilbabin. Lejohet me hek edhe gjilbabin, pra me majt vetëm shamin e kokës edhe mantilit. Këtë një për plaka të në kështu veshën trejat, Allah në alëzot, në përmisot. Ose do që ofë, dhe me thonë, prapë Allah subhanët alë në fund të ajet dhe thotë që ato do thot me ruajnë derën është më mirë, po prapë më mirë është mos më zbulu këto, do thot mos më zbulu ftyrën ose mos më jek gjilbabin e kështu me radhë.